në kuadrin e programit kombëtar. Kryeministri Edi Rama ishte këtë të shtunë në Voskopoj, një nga pikat ku do të zhvillohet programi 100 fshatrave, si një model i zhvillimit të integruar rural. Sipas kryeministrit, ky program do të sjellë një zbulim shumë domethënës të vlerave të Voskopojës. Një fshat që është quajtur Sikstina e Lindjes me rreth 7 kisha të mrekullueshme dhe me kurorën e Shëmprodhomit, por HPR aksesueshmëria në gjithë këtë trashëgimi kulturor mbetet ende shumë e kufizuar. Dhe nga ana tjetër, qëndërzimi i potencialeve të investimit të integruar, aeroturizëm, agrobiznes, hoteleri turizëm, turizëm kulturor dhe natyror, duke ecur dorë për dore, do të na japin mundësinë që të krijojmë shumë më tepër sinergji edhe nga pikpamja financiare e investimeve. Teksa kërkon që t'i kushtohet më shumë rëndësi zhvillimit rural, duke investuar në agroturizëm. Rama u bëri sërish thirrje emigrantëve që të investojnë në banesat e tyre në fshat. Është pa diskutueshme që këto investime do të mund të kthejnë mbrapsht në formë fitimi shumë më tepër se sa çfarë mund fitohet sot në Greqi apo në Itali apo në Gjermani e gjetë nga një emigrant i cili është një punëtor nga të ardhurat prej rrogës. Fshatrat e përzgjedhura në këtë program, theksoi Rama, kanë trashëgimi kulturore, bukuri përallore të natyrës dhe elementë spikatur të traditës, si nga pikpamja ndërtimore edhe nga ajo e historisë dhe mikpritjes.